Armando Broja duket se do të vazhdojë karrierën e tij në Itali, pasi në Angli për momentin gjithçka duket e mbyllur pas dështimit të radhës me ekipin e Burnleyt. Futbollisti i kombëtares shqiptare është kthyer në një element që u intereson disa klubeve në Itali, dhe më i fundit ishte ai i Parmës që kishte shfaqur interes për sulmuesin e kuqezinjve. Por, situata mbetet e njëjtë, pasi Broja në fakt ka dhënë dritën e gjelbër për një transferim te Cagliari, i cili ishte i pari që u interesua konkretisht për të. Sigurisht që nuk do të jetë e lehtë, pasi Burnley kërkon të përfitojë maksimalisht nga një transferim i futbollistit të cilin e bleu për rreth 20 milionë euro nga Chelsea vetëm një vit më parë. Tani mbetet të shihet se me çfarë formule mund të arrihet marrëveshja mes palëve, të cilat, parimisht, janë shumë të interesuara që gjithçka të mbyllet me sukses. Vedat Muriqi është rikthyer te Fenerbahçeja. Sulmuesi shqiptar ka lënë gjurmë në ekipin nga Stambolli, që këtë vit kërkon të thyejë hegjemoninë e Galatasarayt. Në një bisedë mes Kartalit dhe Muriqit, trajneri i Fenerbahçes i ka premtuar lojtarit nga Kosova se këtë sezon do të festojnë fitimin e titullit kampion. Këtë vit, me vullnetin e Zotit, do të bëhemi kampion. Duhet t'u sjellim buzëqeshje këtyre tifozëve, këtij komuniteti, ka thënë Ismail Kartali. Nga ana tjetër, Vedat Muriqi i është përgjigjur me fjalët Të gjithë kemi nevojë për të, titullin kampion, trajner. Kristjan Asllani është një nga lojtarët i cili nuk shfaqet në planet e Interit. Zikaltërit madje duan shitjen e kartonit të tij, për të përfituar të ardhura që do të përdoren në merkaton e verës. Beshiktashi ndërkohë mbetet i interesuar për Asllanin, sigurisht për një shifër më të ulët se 11 milionë euro, që ishte në klauzolë për blerjen e kartonit. Kristian Kivu nuk e kishte në plan Asllanin që nga fillimi, dhe kjo u vërejt te huazimet, fillimisht te Torino dhe më pas Beshiktashi. Mbetet për t'u mësuar se ku do vazhdojë karriera e Asllanit. Fakt është se mbetet larg kampionëve të Italisë. Arda Kurtulan është në qendër të vëmendjes. Fenerbahçe kërkon transferimin nga Göztepe, por po kthehet në problem për Shqipërinë. Gazetari turk, Ertan Suzgun, ka zbuluar prapaskenat se çfarë po ndodh me Kurtulan, dhe duket se futbollistit me origjinë shqiptare po i bëhet presion që të vazhdojë të heqë dorë nga Shqipëria. Arda Okan Kurtulan ka të drejtë të zgjedhë mes dy kombëtareve, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Që Kurtulan të transferohet te Fenerbahçe, ai duhet të japë garanci se do të luajë për kombëtaren e Turqisë. Nëse nuk e jep këtë premtim, ai do të llogaritet në kuotën e lojtarëve të huaj, shprehet Suzgun. Kurtulan më parë ka refuzuar ftesën e kombëtares së Shqipërisë. Kjo për të njëjtin fakt, pasi duke u llogaritur te lojtarët e huaj, mund të dalë jashtë planeve. Në Turqi përfitojnë që Kurtulan mund të aktivizohet si futbollist turk. Njësoj si te Göztepe, po shërben sërish si presion. Largimi nga Turqia do të ishte shpëtimi i tij dhe rrjedhimisht do të sillte grumbullimin e sigurt me kombëtaren. Trajneri Maran e kontaktoi për ndeshjet e qershorit, ndërsa mësoi për çështjen në fjalë. Marvin Çuni është futbollisti më i ri i NK Olimpija Lubjanës. Sulmuesi shqiptar është prezantuar ditën e sotme nga klubi slloven që ka ndarë dhe pamjet e futbollistit me skuadrën e tij të re. Kalimi i 24 vjeçarit në këtë klub vlen vetëm në formën e huazimit dhe sllovenët kanë mundësinë për ta zgjatur edhe për një vit tjetër këtë bashkëpunim me lojtarin. Kujtojmë se Çuni ka qenë më parë pjesë e Barit, skuadër me të cilën luajti këtë sezon që lamë pas, ku zhvilloi 33 paraqitje në Serie B, mes kampionatit dhe kupës, e ku shënoi vetëm dy gola, si dhe kontribuoi me një asist. Po ashtu, ai ka fituar përvojë edhe në elitën e futbollit italian, me skuadrat si Frosinone dhe Sampdoria, e në Gjermani me Saarbrücken, Paderborn dhe FC Bayern 2. Armando Broja është i hapur për transferimin te Cagliari. Gazetari Gianluca Di Marzio tregon se tashmë do të negociohet me Burnleyn për të parë nëse do të arrihet një marrëveshje. Për Brojën shfaqi interes edhe Udinese në Serie A. Megjithatë, është Cagliari që mbetet një hap para. Burnley ra nga kategoria në Premier League. Gjasat janë të mëdha që të jetë huazim për Brojën, opsion që preferohej shpesh nga Chelsea para se të konkretizohej shitja e kartonit. Pas eksperiencave në Angli dhe Holandë, Broja do të luante për herë të parë në Itali. Pjesë e Cagliarit është edhe Alen Sherri nga Kombëtarja e Shqipërisë. E ardhmja e Marash Kumbullës duket gjithnjë e më larg Romës. Mbrojtësi i kombëtares shqiptare pritet të rikthehet në kryeqytetin italian gjatë muajit korrik pas përfundimit të huazimit te Mallorca, por gjithçka tregon se ai nuk bën pjesë në planet afatgjata të klubit verdhekuq për sezonin e ardhshëm. Drejtuesit e Romës po punojnë paralelisht si për afrimet e reja, ashtu edhe për sistemimin e lojtarëve që nuk konsiderohen pjesë e projektit teknik. Mes emrave që mund të largohen gjatë merkatos së verës është dhe ai i Kumbullës i cili pas një periudhe të vështirë në Spanjë po kërkon një mundësi të re për të rilançuar karrierën. Eksperienca e tij te Mallorca nuk rezultoi sipas pritshmërive, problemet e shumta fizike ndikuan ndjeshëm në aktivizimin e mbrojtësit shqiptar, duke e penguar të gjejë vazhdimësi dhe të shfaqë potencialin që kishte treguar më herët në Serinë A. Megjithatë, kontrata e tij me Romën mbetet në fuqi deri në vitin 2028, çka do të thotë se klubi italian vazhdon të ketë kontroll të plotë mbi të ardhmen e lojtarit. Sipas raportimeve të mediave italiane dhe platformës One Football, Torino ka rikthyer interesimin për qendërmbrojtësin shqiptar. Klubi Granata po kërkon të përforcojë repartin difensiv për sezonin e ri dhe emri i Kumbullës konsiderohet një profil i përshtatshëm për objektivat e skuadrës. Një rol të rëndësishëm në këtë pistë mund të luajë drejtori i ri sportiv i Torinos, Gianluca Petrachi. Ish-drejtuesi i Romës e njeh shumë mirë Kumbullën pasi ka ndjekur nga afër zhvillimin e tij gjatë viteve në kryeqytetin italian. Pikërisht kjo njohje e karakteristikave teknike dhe potencialit të mbrojtësit shqiptar mund të favorizojë nisjen e negociatave mes palëve në javët e ardhshme. Nga ana tjetër vetë Kumbulla ka deklaruar në disa raste se dëshiron të mësojë sa më shpejt se ku do të vazhdojë karrierën. Futbollisti nuk e ka fshehur as admirimin për trajnerin aktual të Romës, Gasperini dhe dëshirën për të punuar me teknikun italian, i cili konsiderohet një nga trajnerët që di të vlerësojë më së miri mbrojtësit. Për momentin nuk ka negociata zyrtare të avancuara, por interesi i Torinos është konkret dhe situata pritet të zhvillohet gjatë javëve të ardhshme. Pas një periudhe të vështirë të shoqëruar nga dëmtimet, Kumbulla është në kërkim të një kapitulli të ri që do t'i mundësonte të rikthehej në nivelet që e bënë një nga mbrojtësit më premtues të futbollit italian. Merkatoja verore sapo ka nisur, por emri i Kumbullës pritet të jetë një nga temat që do të tërheqë vëmendjen e klubeve italiane. Torino duket e gatshme të provojë sërish për shërbimet e tij, ndërsa Roma mbetet në pritje të ofertave që mund të përcaktojnë përfundimisht të ardhmen e mbrojtësit kuqezi. Nëse Kumbulla vendos të kalojë në Torino, ai do të gjejë shokun e tij të kombëtares Ardian Ismajli, i cili është protagonist në skuadrën Granata që nga transferimi i tij nga Empoli. Armando Broja po bëhet gati të ndërrojë përsëri klub, në lëvizjen e radhës në një karrierë që nuk po gjen qëndrueshmëri. Sulmuesi i kombëtares shqiptare raportohet se ka rënë në radarët e klubeve italiane, të interesuara për ta afruar gjatë verës. Cagliari dhe Udinese kanë hedhur sytë nga sulmuesi shqiptar, duke e projektuar si një përforcim për sulmin. Por tashmë, nga Italia bëhet e ditur se nuk janë vetëm klubet e Serisë A që e shohin si një opsion për këtë verë. Sportal.it bën të ditur se disa klube të Saudi Pro League janë të interesuara për sulmuesin shqiptar dhe janë të gatshme të bëjnë oferta për ta bindur që të zgjedhë kampionatin saudit për vazhdimin e karrierës së tij. Ndryshe nga klubet italiane, ato kanë burime më të rëndësishme financiare që mund ta bëjnë më të lehtë transferimin nga Burnley, që shpenzoi rreth 20 milionë euro për të blerë kartonin e tij nga Chelsea. Tani, mbetet të shihet se cila do të jetë zgjedhja e Brojës, por largimi i tij nga Burnley duket gjithnjë e më i sigurt. Adri Mehmeti është një nga talentet më të vlerësuar të datëlindjes 2009 në futboll. Mesfushori i New York Red Bull në Amerikë aktivizohet si titullar, edhe pse vetëm 17 vjeç. Klube me emër në Europë po monitorojnë Mehmetin. Deri tani nuk bëhet fjalë për negociata apo oferta zyrtare, por vetëm vëzhgim të talentit në fjalë. Konkretisht përmenden emra si Bayern Munich, Chelsea dhe Arsenal. Prindërit e 17 vjeçarit e kanë lënë të hapur mundësinë për të përfaqësuar Shqipërinë në të ardhmen. Fakt është se Mehmeti vlerësohet maksimalisht dhe nëse bëhet fjalë për rikthimin te Shqipëria, nuk do të ishte kalim te moshat, por menjëherë në Kombëtaren A. Vedat Muriqi është zyrtarizuar nga Fenerbahçe. Transferimi i bujshëm është kryer nga Mallorca. Transferimi i tij ka kushtuar rreth 15 milionë euro për Mallorcën. Lazio përfiton rreth 45% të shumës për shkak të klauzolës që kishte ruajtur. Njoftimi i Fenerbahçes. Futbollisti Vedat Muriqi, me të cilin klubi ynë ka arritur një marrëveshje në parim, do të mbërrijë këtë mbrëmje në Stamboll për t'iu nënshtruar kontrollit mjekësor dhe për të përfunduar fazën e fundit të bisedimeve për transferimin. Aeroplani që transporton Vedat Muriqin do të ulet sonte në orën 21:00 në terminalin e fluturimeve ndërkombëtare të aeroportit Sabiha Gokcen International Airport. E bëjmë këtë njoftim për dijeni të opinionit publik. Teuta ndërkohë nuk përfiton aspak nga ky transferim. Në momentin kur ndërpreu marrëveshjen e bashkëpunimit me Muriqin, pas vetëm një sezoni, durrsakët i dhanë atij një dokument, nëpërmjet të cilit hiqnin dorë nga çdo lloj përfitimi të mundshëm financiar prej lojtarit, duke e lënë plotësisht të lirë. Kësisoj, Teuta nuk ka përfituar asnjëherë nga transferimet e lojtarit, meqë kishte hequr dorë prej përfitimeve financiare që mund të siguronte nga ai, sipas përllogaritjes së të drejtës së edukimit të futbollistit, për të cilin, duke përfshirë edhe transferimin e fundit, janë paguar më shumë se 50 milionë euro për kalimin e tij nga një klub në tjetrin. Merkatoja e verës në Itali pritet të ketë emrin e Stiven Shpendit mes atyre që do të jenë në qendër të vëmendjes nga klubet e Serisë A dhe B. Sulmuesi ka shkëlqyer në edicionin e fundit tek Empoli dhe për të është folur shpesh se ka interesim nga klube të ndryshme. Një prej tyre është Padova, po në Serinë B, pasi trajneri i ri ka kërkuar me ngulm të ketë sulmuesin të cilin e kishte drejtuar edhe te Carrarese. Por presidenti i Empolit, Fabrizio Corsi, ka shpjeguar se personalisht e sheh futbollistin të gatshëm edhe për një klub të madh si Genoa. Deri më sot nuk kam marrë asnjë lloj oferte nga Padova për Shpendin. E kam thënë që e shoh më shumë te Genoa sesa te Padova, nëse do të mbërrijnë oferta do t'i dëgjojmë. Thuhet se drejtuesit e Padovas kanë potencial dhe se janë shumë të pasur. Të shohim çfarë do të ndodhë, ishin deklaratat e tij për mediat italiane. Ndonëse Shpendi ka qenë një emër i cili ka bërë mirë këto vite në Itali, ai nuk ka marrë ende asnjë ftesë nga Kombëtarja A, ndryshe nga binjaku i tij, Kristian. Beshiktashi kishte afat deri më 15 qershor për të blerë kartonin e Kristian Asllanit. Klubi turk nuk e shfrytëzoi klauzolën, ndërsa bëhej fjalë për 11 milionë euro. Megjithatë Beshiktashi nuk do të tërhiqet nga Asllani. Për mesfushorin e Shqipërisë do të kërkohet ulje nga Interi. Corriere dello Sport tregon për interesin që Beshiktashi vazhdon të ketë. Interi ndërkohë është gati për ta shitur mesfushorin e kombëtares shqiptare. Fakt është se Asllani nuk bën pjesë në planet e trajnerit Kristian Kivu. Po ashtu vetë lojtari tregoi se është përshtatur me Beshiktashin. E ardhmja? Nuk e di. Beshiktashi ka të drejtë blerje deri më datë 15. Jam gjetur shumë mirë atje, kam luajtur të gjitha ndeshjet. Shpresoj të rri atje, nuk i dihet. U shpreh Asllani më 3 qershor pas humbjes ndaj Luksemburgut në Air Albania. Ernest Muçi është dëshirë e Eintracht Frankfurt, madje klubi gjerman mund të investojë deri në 15 milionë euro, nëse Muçi do të jetë i hapur për largimin nga Trabzonspor. Interesi i klubit të Bundesligës qëndron, pasi lëvizja e fundit me CEO-n dhe drejtorin sportiv bën që gjithçka të mbetet e hapur. Markus Krosche, si CEO, dhe Timo Hardung, në rolin e drejtorit sportiv, nuk janë lejuar që të transferohen te Milani. Dyshja që punon për Frankfurtin do të mbetet në klubin gjerman. Kjo është një arsye e fortë përse mund të vazhdojnë tratativat për Muçin. Trabzonspori ka shpenzuar 9,5 milionë euro në total për ta blerë nga Beshiktashi. Dhe nëse do të shitet, shifra padyshim që do të jetë rekord për Muçin.